Se vende normal, se vende da própria que se consola ter presente na dita organismo de prima de contar a gente do ordem. De porque está a sua mente que o taco na instituição de Kosovo, de povo de Kosovo, que é de que referuar para voi estão três decades para questões que can bem me mardanit me fti, os domens que sugerimi é que ato përvoja të shfrytëzohen, të përdoren dhe mos lejohet që proceset të stërzgjaten me dekada, por të gjenden zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme për popullin e Kosovës, për institucionet e Kosovës dhe normal për dy palëshe, për faktin që çështja ka të bënë me raportet dy palëshe dhe në këtë aspekt. To janë çështje për cilët kurdo do të duhet ketë një vendim marrëveshje konform asaj që ka janë përqmarit e qytetarve.